Si duhet të din tashmë të gjithë interesuarit, provimet për marrjen e certifikatës me njohuritë mjaftueshme për natyralizim zhvillohen dy herë në vit. Për si vjet, sezoni i parë do të zhvillohet të dielën më 8 maj. Sekretariati në shtetësisë aktivizoi në fillim të javës platformën ku kandidatët duhet të regjistrohen për të marrë pjesë në provimin e 8 majit. Platforma do të qëndrojë e hapur deri në datën 10 mars 2022. Të interesuarit do të regjistrohen te platforma me të dhënat e sistemit TaxisNet. Për pjesëmarrje në provime ka një taks paravolo prej 150 euros, e cila duhet të jetë paguar para bërjes së aplikimit. Kush ka aplikuar për marrjen e nënshtetësisë para datës 1 prill 2021 nuk e paguan këtë paravolo. Ndërkaq, kandidatët që kishin marrë pjesë në provimet e mëparshme dhe nuk i kaluan ato, duhet që të paguajnë paravolën prej 150 euros. Regjistrimi te platforma është një proces i thjeshtë. Futemi te sajti i Ministrisë së Brendshme greke. Shkojmë te gramatia i Ithagenias. Shqypim tu ku thot pistopitikoj parqias gnosion, trapeza thematon, ipovoli etisis, sindesi, dhe këtu vendosim të dhënat e taksis netit, apostoli, personin e fjalë ka marrë pjesë në provimin e mëparshëm në nëntor, në 7 nëntor, pra nuk ka kaluar, kështu që do duhet të aplikojë sërish. Shohim këtu që kërkon paravolën dhe thotë që inë hipokritikosh e detyrueshme, pra ajo që ju tham që duhet fillimisht të jetë paguar paravolën, kjo do paguaj paravolën, personi do paguaj paravolën në rastin konkret, sepse shkoi një herë pa pagesë, nuk fitoi, kështu që në provimin tjetër do të duhet të paguaj, dhe këtu vëm kopjen e paravolos, pastaj këtu do të vendosim në rast se i përket kategorisë posaçme të personave që janë mbi 62 vjeç apo që kanë invaliditet, do shtojnë këtu edhe që kategoria dhe do vendosim këtu dokumentat që certifikojnë pra në rast se i përket apo jo një kategorie të posaçme. Për kategorinë tjetër, për shumicën e emigrantëve, fillimisht do zgjidhet qendra ku do t'japi provim, nëse janë në Athinë do zgjidhet në Athinën, nëse janë në Selanik, Selanikun, Larisa, Komotini, Janina, Patra, Tripoli, Iraklio, Korinth ose kështu me radhë. Duhet keni parasysh ju që ndodheni në qytetet përveç Athinës dhe Selanikut, që kushti për të pasur qendër provimi në qytetin tuaj, në një nga këto qytete, pra, është të ketë të paktën 50 kandidat, siç ka bërë të ditur sekretariati i nënshtetësisë. Këtu do të vendosim pasaportën, më poshtë do të vendosim numrin e pasaportës, më falni, dhe këtu do të vendosim fotografinë e pasaportës. Këtu pastaj vjen politisë sritis horas, kur kini leje qëndrimi, loj leje se qëndrimit, numri, dhe këtu do të vendosim pra fotografin e lejes qëndrimit, më poshtë vinë të dhënat adresa e banimit, e-maili dhe numri telefonit, dhe pastaj shtyp i povoli, në rast se do të bëni i povoli dhe kërkesa juaj do të merret, këtu që thot arritmos etisis dhe ka një zero, këtu do të ketë një numër nga 1 deri në disa mira sa do të arrijë numri i atyre që do të regjistrohen. Ky pra ishte procesi regjistrimit, siç thamë, është proces shumë i thjeshtë dhe cili do mund ta bëj vetë nga laptopi, tableti apo celulari.